Po që e s'është kurrëç, bile bashkë kur ata dosh me reague shumë më herët. Shumë më herët. Edhe unë e kujtoj, ndoshta s'kam drejt, mi po kujtoj ashtu që prej pandemisë, kur ka punu Armen Zema, ministri i shëndetësisë, prej atëherë mos sen këta s'kan bua bashkë kurrëç. Ç'është? Mirë po unë s'po duam ato detaje me isa, ato nuk i di ato të parafarta ashtu, mirë po si përgjithësim i kësaj po them çdo përgjithës i çdo institucioni, tu fillu pe parlamentarëve, pozitë e opozitë. Sot në mramje ose që ta shkujen, duhet me një veten përgjithëse dhe duhet mu tërprua për këtë gjona në Kosovë që apo ndodhen. Duhet mu tërpru se nësi kemi votu për këso avanturash me bota. Nësi kemi votu ata me vrapu mas tenderave, me popru mas mekanizmave përfitus tyne. Si kemi votu me ble shpia në për qasht ajo ku i kanë banesat atje. Po na i kemi votu me shërby popullit. Na i kemi votu që çdo individ që shkon, hon spital, hon në institucionet shtetit, hon shërbime komunale, me një veten që ai në punës aty, i pushtetit, është në shërbim të qati qytetari. E jo ku të shkojsh, tu fillu pe spitalit, e deri të institucionet krejt thuse 80%, kur shkon të ta, nihet që kjo është në shërbim të atyne. Jo mërë ai merr rrogë për qytetarëve. Ai është në shërbim të qytetarit, aty është e kundërta. Edhe se di kur do mu përmirësu kjo. Njërë që po thomë, ata duhet me një sot vetën pozitë o pozitë. Edhe pozita që zbon, edhe opozita që zbon kundërsoj diçka ma shumë. Pse mos me i marë sot para spitalit, krejt partit politike, tu një spej subjektit tem, edhe me qu aty një 5 qytetarë, një 1000 qytetarë me sita